Franca zhvillon sot raundin e dytë të votimeve për zgjedhjet parlamentare. Këto zgjedhje pritet të rikonfigurojnë peizazhin politik të Francës, duke tronditur influencën e partive kryesore. Sondazhet parashikojnë se ekstremi djathtë Marine Le Pen do të fitojë shumicën e votave, por ka të ngjarë të ketë pamundur të formojë qeverinë e vetme. Një rezultat i tillë, mendojnë analistët, mund ta fusë vendin në një kaos parlamentar, duke dëmtuar rënd autoritetin e presidentit Emmanuel Macron. Po kështu, nëse forca euroskeptike do të fiton të shumicën, presidenti pro-tregu të lirë dhe pro-evropian mund të gjente vetën të detyruar në një bashkëtes të vështirë. Qendrat e votimit janë hapur në orën 8 me orën lokale franceze dhe do të mbyllen në orën 20 në qytetet e mëdha. Në disa qytetet të vogla, votimi pritet të përfundojë në orën 18.